Lëngje detoksifikuese, të cila duhet i bërë një pjesë të djetës suaj, trupi do ju falenderoj. Në ditet e sot me shumit sa njërzve, janë duku përpjekur të përmirësojnë shëndetin e përgjithshëm për mes lëngjeve detoksifikuese, të cila ndimoj në pastrimin e trupit. Këto lëngje janë të përbëra nga perime dhe fruta naturale, të cilat i shtrydhni bashk dhe i mirni në form të lëngshme. Kastravecat Kastravecat përmbajnë lëndushqyese që ndimojnë në thithin e acidit urik nga veshkat. Ato gjithashtu përmbajnë acid kafeik që ndimojnë në heqen e ujt. Me qëse kastravecat janë gjithashtu të ullët në kalori, ato janë një opcioni mirë për të ngronë nga ata që të përpishën të humbi në peshë. Vëronicat të kuqe Boronicat janë të pasura me antioksidant dhe vitamin C që ndimojnë në thitje në ujtë të tepërt nga trupi. Ata gjithashtu më bërnë që lizat e trupit, ka dëmtimit e shkaktuar nga toksinat dhe radikalit e lira, të cilat prodhohen nga trupi juaj gjatë procesit të metabolizmit. Shalqi Shalqind përbën nga 92% uj dhe përbën me minerale dhe vitaminat të ndryshme që kanë veti diuretike. Stelinot Stelino ka një përbëri të quajtur kumarin, që ndimon në pastrimin e trupit, duke në zirë jashtë të gjithë ujrat e padëshiruara në formën e urinës. Gjithashtu ndimon në tretje dhe parendalon presionin e lartë të gjakut. Gjëngjefili Gjëngjefili konsiderojët të jetë një nga ushime diuretike me efektive. Ndimon në tretje dhe ndimon në pastrimin e të gjitha toksinave të, të dëmshme nga trupi. Karotat Karotat janë të pasura me antioksidant dhe vitamina që letësojnë detoksifikimin në trup. Falë për mbajtje sësaj të kaliumit, karotat gjithashtu në dimonjë në ruajtjën e niveleve të kolesterolit dhe shëqerit në gjak. Kanel Kanela për krom e cila në kontroli në kontrolin e oreksit. Kanelata gjithashtu në në rritjën e imunitetit dhe është një agjinti shkëllqyër detoksifikues. Nëse do një të informojni bi video tona më të rria, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona nëse i keni pëlqyra to. Falimin diri që në ndoqët.